Edhe sot kanë vazhduar protestat e sindikalistëve. Këtë herë, Sindikata e Pavarur e Administratës Kosovës ka kërkuar buxhetim të mjeteve për implementimin e ligjit të pagave. Sindikata Shërbyesve Civil dhe Sindikata e Pavarur e Administratës këtë premte protestuan para qeverisë duke kërkuar buxhetimin e mjeteve për implementimin e ligjit të pagave. Rahman Jashari nga Zbashku tha se të gjithë kryesindikalistët tashmë kanë unitet për t'i kërkuar të drejtat e tyre. Kemi unitet shkëlqyer nëpër federata, po po shihni se ky unitet sa vjen e forcohet edhe mes federatave në kuadër të BSPK-s. Jemi shumë unik dhe kjo na gëzon nga se si zë i përbashket edhe do të realizojmë kërkesat tona. Sindikalistët kërkuan dialog me qeverinë e Kosovës. Tendenca për me enjoloz dhe shantazhu sindikatat është tendencë e mbrapsht që nuk i përket kësaj kohe, por të kaluarës si cilën duam të harrojmë. Andaj, ne të merret qeveria me kërkesat tona të drejta, ne të hap dialogun social. Ne, si punëtor shëndetësor, gjithmon jemi të bindur që nuk mund të funksionojmë pa hakat e të gjithë zinxhirit në një sistem të mirëfillt shtetënor. E kjo hak është e domosdoshme sidomos administrata publike dhe shërbysit civil, pa cilit na smujmë as me shëru njerës. Une po shpresoj edhe po besoj që nga java e arshme do të kemi dialog me qeverin edhe do të kemi dialog me ministrit përkacet cilat lidhen direkt me federatat sindikale. Ndërsa nga sindikata e zjarfikësve kërkuan nga qeveria për mirësimin e kushteve të tyre të punës, duke rregulluar edhe ligjin për pagat për zjarfikësit.